Pastër është fjala jote. Akuariumi ti ke ardhur aty dhe më ke thonë. Kjo, po ç'ne u muhabet me tyre. Ishte kot. A tre menja tyre. Se kam një variant për të po doli mis doli. Unë kam Big Brother tim. Kjo Big Brother jot, pa me mashtrime, po me kjo është sa po mashtrove ti tani. Me mashtrime dhe me shok. Ky është Big Brother jot. Me shok. Ja, po. dhe shi çfarë thu. Edhe ti sa po mashtrove tash, imagjino sa ignorant që je. Po si si është pik nga goja? Numëroj herë, numëroj. Ti je shpik nga goja fjalë. Numëroj herë. O zotri, a ka kamera? Herë. A ka kamera? Sa shok e pas të Big Brother. A ka kamera? Sa dush, ja ti të numëroj, numëroj, numëroj. Po ti kur numëroj çik. Po ti numëroj çik çka Big Brother i ke. Po s'ke me stinën. Numëroj çik çka Big Brother i ke bërë. O numëroj çik. O s'kam çfarë po pse ti numëroj. Po mi Big Brother që ke bërë. Dy sekonda. Atëherë Big Brother që ke bërë ti. Lore. Ore Big Brother i kush është? Stine. Po, po, po. Erik. Po. Alessio. Po. Ja kemi numëruar. Ardit. Po, ja kemi numëruar. Juela, kama, kama, shkoj 10 veta. Shkoj 10 veta. Po, çfarë do të thonë? Tashi, më shpjego çik logjikën idiote që ke ti në kokën tënde. Ti 10 veta nga jashtë. Urdhë. 10 veta nga jashtë. Po, Tashi po. nga këto 10 veta. Po. Ti do të thush se s'ke fol me asnjë jashtë para se ty. Me asnjë. Me asnjë. Po doli Juela e para, o mashtrues, që keni fol bashkë. Po s'ka fol me Juelën, o Doli Arditi i dyti. Po. Doli Arditi i dyti, që e di që për njëri tjetër, u bën dy veta. Po po ka dalë jashtë. Ah, Jo, më jo, me bën skemë, U bën dy veta që e kanë pohu. Unë harxoj U bën dy veta. U bën dy veta që e kanë pohu. Po ça, mo ça, ça skemë. Normal. Po ça skemë, dy skemë. Çfarë flisni? Po s'e ka fol unë që unë do ti do hysh. Atë po e di që të joja, mor. Që ke bë Big Brother këtu po mena me shokë, shoqe. E ka ditë, e ka ditë njëri që ti e fut në Big Brother. Është fakt. E ka ditë njëri apo jo? E ka ditë Greta apo jo? Greta. Jo. Ja. Turp zotin pra. Ik pra. Jo 100% për 100%. Po ti kishe 2 vjet që e njihshe mor Greta. Po pra. Po si? Takimi, ku e dim takimi fundit sa ishte para i vitit. Ku e dim ne që s'keni fol me njëri tjetrin? Para sa ishte? Ku e dim ne? Ku e dim ne që s'keni fol me njëri tjetrin? Po për çfarë do të flasim? Çfarë kam pasur këtu me Gretën? Po pse do të flas unë me tjerët? Çfarë marrëdhënie kam pasur me Gretën? Po pse unë do të flas? Çfarë marrëdhënie kam po pasur me Gretën? Po pse unë do të flas? Po pse unë do të flas me tjerët? Çfarë marrëdhënie kam pasur me Gretën? Bra, ma shpjegoj çik. Po çfarë marrëdhënie kam pasur me Arditin? Ndryshe nga ty. Ti, me gjithë ato që ke hy, po. që i ke pas shok e po, shoqe, po. ose i ke pas kundërshtar, ose i ke majt afër, kurse me Gretën këtu, këtu i muj me Gretën kam qenë abstenim. Ça je? Abstenim. Ça, ça, ja pra, ishte ajo që ishe ti mik me tjerët. Ishte ajo që ishe mik me tjerët. Ishte ajo në mes, ishte ajo në mes. Për ça ishte në mes? Po i ka budalla se ka kamera, o miku, i shohin gjithë. Po si me për ty ka kamera, për mu s'ka kamera. E shohin kjo ka majt afër Miri, kë ka përdorur Miri, me kë ka bërë Miri armiqësi sa ashtu i leverdiste. Hajde Miri, Big Brother me shoke. Hajde se po e bëjmë gjithë. Po mi, Big po Brother me të dashur. Big Brother me po të dashur. Big Brother me të dashur, përputhen. 4 vjet. Big Brother, Big Brother me të përputhen. 4 vjet po pa. Big, I muj, o pra skema jote. I muj që u gjykua skema jote. I muj që u ja, pra, gjykua jo, si njeri. Po skema jote. Juve ju dogji, kur? Ja kur fillum ne të afrohemi. Skema jote që ti ke qenë atë gocën jashtë, jeni puthur jashtë, o puth, s'është puth. Skema ju që unë ta pranoj, ti s'do e pranoj. Do vi do them që s'më janë dajet e tu. Do vi do daj. Po i muj, po tani e kuptova. I muj, pse s'ndërhyre? Po ti pse s'ndërhyre para i muj? I muj. Ti pse s'ndërhyre para i muj? Ishte i muj historia ime me Brikenën. Pse kujtove ti masi muj me ndërhyre? Unë, unë për ditë ju kam thënë jeni fake. Ja, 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 ja.